Ja ka mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë se ju kam gjetur Blendi. Vini shpesh në Tiranë, si ju duket Tirana? Në Tiranë kohët e fundit nuk kam ardhur kaq shpesh, edhe pse do të doja shumë. Tiranën e dua shumë, është një ndër shtëpitë e dytë. S'ke ardhur për mungesë dashurie apo s'ke ardhur sepse s'ke pasur mundësi fizike, mungesë kohe? Mungesë dashurie asnjë. The është shtëpia jote e dytë? Në Tiranë un kam studiu, janë vitet më të bukura të studimit për kanto në Akademinë. Keni studiuar në Akademinë e Arteve të Bukura në Tiranë, cilat vite? Bëhet fjalë për vitin 2004-2008. Dhe këtu praktikisht keni marrë formimin kryesor të të formimit tuaj profesional, të kantos. Kur ktheheni gjeni ndryshime? Patjetër po, dhe çdo ndryshim i mirë, për të mirë më bën të ndjehem shumë mirë. Ku jeni duke punuar tani dhe cilat janë projektet e momentit, sepse më pas do t'i kthejmë dhe jetës tuaj dhe momenteve të luftës në Kosovë dhe mbritjes në Tiranë për mënyrën se si erdhët për të studiuar në Tiranë. U vazhdoj të jetoj në Vjenë, do më thënë kam 11 vite që jam vendosur në Vjenë, i me projektet të ndryshme, për shemë në basë Shqipërisë, në basë koncertit që kam këto ditë në Tiranë, unë u thëtoj për në Berlin Filharmoni, pastaj vendosem në Gjermani për të bërë edhe një projekt tjetër opera. Nëse shija duke parë atë skedën, po themi të CV-së ose të jetë shkrimit tuaj, duke të sigur jeta ju e ka qenë një varg rastësis që kanë të requr njëra tjetërën. Nga studimet në Tiranë, më pas në Izrael, nga Izraeli në Austrinë, fakt do këthesha pak më mbrapa. Ju jeni lindur në Gjakova, për e? Po. Dhe përse keni, kësi njësët studimet për kanto? E, fillimisht si fmi kanë filluar për piano. Edhe isha shumë pianiste e mirë, si thush, po fillova dhe të këndoj në ndërkohë dhe ishte pikrisht koncerti i parë në Gjakov. Në qëfar moshe? Bët fjalë për moshën 9 vjeqare. 9 vjeqare? Po, ishte paracitja ime e parë si soliste. Edhe me këngën Ptu Ptu Legza, që ishte në atë kohë një festival për fëmijë që bëjë live në atë kohë, para luftës, dhe me thënë, unë fitova qmimin e parë. Në moshën 9 vjeqare? Po. Pra ishe shkëndia dhe parat një loj karriere që duke që të dhe së të mbarë? Po, ndoshta mund të thoshte që kisha zëtë bukur, u mirëprita shumë mirë nga audienca, isha shumë muzikale si të tush, kisha një vesh shumë të mirë për muzikë, të më thënë këto ishin pikat e parat që tregoshin diçka pozitive për të ardhmen. Me se merej familje juaj? Me se qëfar profesion e kishin prindrit? Mami është mjekë specialiste për interno dhe endokrinologi, babi është inxinjer i elektroteknikës, tani të dytë janë në pension. Pra, unë ishe pak e shumë një familje që duke si u kështë më shumë lidhe me shkencët dhe egzaktës sa me artin. Absolutisht mirë, po që të dytë një dashuri aqë të madhe, një pasion për muzikën, por edhe për kulturën në përgjithsinë. Do shta dhe kjo ishte pastaj në rrugën e vazhdushme që më dha një loj mbështetje nga të dytë prindrit. Si e kujton luftën e Kosovës, pare se të shkoj të studimi pak më i avancuar i muzikës? Ju dhe të keni qenë një mosh gojgjatë rejnë fillimet e adolescencës në kone luftës Kosovës, apo jo? Unë kam qenë në mosh 12 vjeqë. Po? Në një intervjist tuajën me të madhin Ismail Kadarej, kam parë që a i fliste për avionet e asaj kohën e Gjirokastër. Dhe si fëmi i dukëshin... Të luftës, po... Edhe si fëmi i dukëshin shumë interesante dhe aj e potencion që kjo në gjatë... E thot në qka shumë bukur, thot në fëmirin tonë, për arsye se ishte fëmiria e luftës, pra ishin brezit fëmive të luftës, ne mësua më shpejt emrat e avionve sësa emrat e zogjve. Gjë që është e rallë se njerëzit njojnë zogjt, plumbi, kyë aji, nërsa aji thot në njënin bombardusit, mitralusit, pra gjithë lojët e avionve. Edhe unë do të them që në pikrish në këtë mosh, unë u rita dhe u politizova, pa dëshirën time. Gjë që më kanë ndjekur pasta edhe në rrugën time si artiste dhe si kryuse. Ishte e vështirë koha e luftës ndetet në Kosovë, apo emigruar? Ishte shumë e vështirë, ishte shumë e vështirë. Ne ishim një familje që prapë mendimin e mamit dhe me idejnë e mamit, neve vendosim që luftën më të tmesh me bombardime dhe vrasje që ndodhëshin nga forcat e armatosura sërbe, t'i kaloshim në spital. Mami ishte si mjekë në shërbimin e pacientëve. Pra, mamaja vendosit mos largohej nga shërbimi si mjekë edhe në luftën e Kosovës. Vendosi për dy arsye. E para, ajo shifte si një vend më të sigurt si sa të rishim në shtëpin tonë pa armë dhe një familje me dy vajza relativisht të rritura në atë kohë. Pastaj e dyta ishte që sa po vendosëm në spital, dalum që ishte një spitali vjetër, kishin ngelë gjitha ta pacientë pa mantelet e barta asaj kohë, kishin ngellë vetëm, të pa lëvizur, të pa larë, edhe, do më thënë... Dhe të pa trajtuar, do më thënë, sepse ishin pacient që kishin nevoj, po?
Edhe kështu unë, motra, mami edhe vllau i vogël u vendosëm në zyrën e vogël të mamit, krijuam ato kushtet për të jetuar aty. Mami punonte gjatë gjithë kohës, motra u sëmur me hepatit B, vllau ishte shumë i vogël, babi ndërkohë që kishte ikë në arrati sepse ishte kohë vështirë për burrat të cilat faktikisht kishin studiuar dhe nuk kishin përgatitur si tush për të mbajtur armë ose për të luftuar direkt, po. Edhe ishte një kohë shumë e çuditshme, dhe në atë kohë mbaj mend që unë u bëra një kraj fort i mamit. Edhe kur fillon lufta, ato bombardime... E ndimoj edhe në spital? Po, ndimoj edhe në spital. Pastaj ishte edhe një kohë tjetër, filloj edhe motra ta marri vetën, dhe kishte disa paciente gratë vjetrat në atë kohë, të cilat kishin ngel pa u larë ndoshta një muaj, sepse kalum kaq shumë kohë, 40 vite, 40 ditë. Ndërkohë në ajër dëgjoheshin zhurmat e avionëve NATO që bombardonin, në dyert trokisnin paramilitarët serb pothuajse në gjithë qytetin, pra ishte një situatë që askush nuk e dinte çfarë do ndodhte një moment më mbrapa. Po, ushqim nuk kishte, domethënë gjithçka. Po mbaj mend. Po ushqim si bënit? Kishim gjetë një dyqan shumë të vogël, diku në një shtëpi që kishte rregullu një person aty, edhe shkoshim aty bleshim në gjatë të vogël. Pastaj filluan ato arat poshtë spitalit, ka pas një arë, e që unë do t'a falenderoj publikisht personin që i kishte mbjell ato qep në ato kohë. Pra mbollët perime, po themi, brënda, jo ju, po një person aty brënda parcelave të spitalit. Jo, ishte, do pëthën, shumë afer parcelës të spitalit, ishte një fushën e zbulum, kishte dredhësa dhe qep të njoma. Kishin mbjell para se sa të fillonin bombardimet dhe që ju... Po, faktikisht kishte njerëz punëtor që do besonin që nuk do kishte luftë dhe po mbjellin. Si e mban mend mbarimin e luftës? E, mbarimi luftës ka qenë në Tiranë, pastaj ka qenë një shpërtim, një eufori, një dashuri, nuk e di, për neve ishte gjithçka. Si e nisë rrugën e muzikës? Më falë? Si e vazhdove rrugën e muzikës? Rrugën e muzikës u ktheva në Kosovë. Si e nisë pjesën seriozet karierës, po. U ktheva në Kosovë, ishte kohë e pas luftës, aty fillon jeta e pas luftës. Të pëtë nëgjërat kanë ndryshu shumë, unë kanë ndryshu, prindrit kanë ndryshu, shumë nuk janë aty, disa janë largu, disa kanë humbjetën e tjere tjere. Edhe them që për mu dhe për gjeneratën time ishte një loj tranzicioni, emocional, një tranzicion fizik i shumë dimensional. Edhe e di që për mbarova gjimnazin, me ndova që farë do studioj unë të shi. Opera më duke diçka shumë jo cool në atë kohë. Pa tjetër, për një 18 vjeçare, opera duke një gjë shumë e largë dhe një moshe tjetër, po edhe? Por gjithë se si unë vendosa, thashtë do, kisha shumë dëshira, do e të bësha piktore, të gjëtë cilën unë e ushtron nga pak. E ushtroj, po, por e filova në Shqipëri si fëmi refugjat. Po. Në ndishja ko në shkollën e verore për studentet kosovarë. Edhe këshu, si të thush, për mu ishte diçka shumë emocionale në ato ko, lidhja se si ndodhi me këndimin, sepse ishte diçka që më foli shpirtërisht që për mua kjo do tjetë rruga ime e kantos. Dhe mbritën në Tiranë për studimet universitare? E vërtet, mbrita në Tiranë, fillova studimet, 4 vite kalova në Tiranë. Si ishin këto 4 vite në Tiranë? Për mua kanë qenë vite fantastike. Në çfarë niveli është shkolla e kantos në Shqipëri? Unë mund të flasë vetëm për kohën kërë kam qenë unë studente. Po? Unë mund të bëjnë ato kohë vetëm një krasim Kosovë dhe Shqipëri. Unë them që Shqipëria duke pasur gjeneratat më të hershme, po, të cilat kishin pasur fatin të studionin në Francë, në Itali, në Rusi e vendet e tjera, u kriju një tradit shumë e bukur, shumë e mirëfillt e kantos. Që ndjehej në kohën që ju studionit? Pa tjetër, po. Unë mësova shumë në ato kohë. Mirë, po në të njëjtën kohë, gjërat në përëndim kishin... Avancuar. Absolutisht, po. Dhe këtu për mu, unë bajman që pedagogja ime, Suzana Frashri, profesoresha, kishte diçka shumë të bukur, që e mbajman si diçka shumë pozitive, e thështë e flaka, unë të dash ato që farë kisha për të dhënë. Është koha që ti të ikësh. Ta shti ka shumë tjera për të mësuar. Po, dhe me thënë... Dhe si ike në Izrael? E, në Izrael ka qenë një fat, mund të quaj, pas një punë shumë të madhe. E zinxhirësive që unë quajta, po? Po, një gurë, them, shumë i rëndësishëm në rrugën time.
Izraeli ishte kështu që unë takova pedagogën Tamar Rahum, në atë kohë ishte shefe e kantos, departamentit për kanto në Tel Aviv, në Universitetin e Tel Avivit, që mund të them një ndër universitetet e rangitura, themi, po. Renditura shumë bukur, shumë mirë si universitete me të sukseshme si tush. Ajo sa po më dëgjoj, për fatë unë kisha marrë një arje nga Samson e Dalila, Mon cœur s'ouvre à ta voix, asaj bëri shumë përshtypje gjithë muzikaliteti si një 23 vjeçare me gjithë diksionin e bukur frëngjisht, kjo gjë fliste nga shkolla, sepse do të them vija nga një shkollë shqiptare nga Tirana. Dhe unë në ato momente ajo sapo më dëgjoj, më ofroi një bursë studimi për të përfunduar studimet master në Universitetin e Tel Avivit. Sa kohë qëndrove në Tel Aviv? 2 vite. Dhe si u zhvendose në Austri? Pas përfundimit të studimeve master në Tel Aviv, ku unë mund them që ishte një, mora një bagazh të jashtëzakonshëm. Dhe me një ekip internacional, besoj. Absolutisht po, sepse ishte edhe nga Shqipëria, ku ishte prapë gjithsesi një grupim kryesisht nga troje shqiptare, aty dilje në një botë më të hapur apo jo? Dhe më thëmë, për mu ishte një fat shumë i madhë, sepse u përgatita shumë mirë që unë të filloja direkt në Austri. Pa tjetër që dhe ajë filimi në Austri nuk ishte fare i letë, me gjitha të vështirësit... Asë një filim nuk është i letë. Dhe më thëmë, gjithmon kjo nga zeroja, si kur e filon. Pra, edhe këshu që për mu filimi, po gjithmon me pasion, me pun, me besim, me vështirësi, me sfida, me këto. Sa orët në ditë punon? Nuk mund të them që kam një orar fix, sepse sot, mbas një karriere si të avancume dhe përvoje të gjatë, mund tëmë që kam arrit një loj përgatitje të mjaftushme për ta pasur kohën të ndryshushme dhe jo të studiojme tashme si një studente si tush. Ju jeni mezzosopranë ndërkohë shoqë që keni realizuar si di dhe si këngëtare dhe si producente. Albanian Flowers në 2015, këngë të Shqipërisë mesme, të jugut, veriut dhe të Kosovës. Qëfar këngë është brënda këti repertori? I gjithë, Albanian Flowers për mua do thot një pasaport shqiptare. Me Albanian Flowers unë kam dashur të tregoj Shqiprin tonë, Kosovën, Shqiprin, vise tona shqiptare. Cili është niveli këngës qytetare shqiptare, si pas jush? Si muzikalitet, si... është i jashtëzakonshëm. është i jashtëzakonshëm. Unë zakonisht në koncertet e mija, qofshin nëse kam kënduar për shumë lidet gjermane të Mahle, ose të Schumann, ose e tjetje Schubert, unë gjithmonë në fund të koncertit kam siel gjithmonë një këngë shqiptare. Dhe mbajmën që vishin nga audiencia dhe më thoshin sa e bukur ishte ajo kënga, për që flet? Pra kishte efekt të këtë digjusit? Dhe të them të drejtën, duke par këtë efektin, unë mendova të kryoj një trio me dy instrumentist nga Filharmonia e Vjenës, që njëri është Edison Pashko, qelist nga Korça, një vajz nga Rumania, e cila përshtati shumë bukur me muzikalitetin tonë, dhe një pianist, Menan Berveniku, i cili është shumë i sukseshëm në Austri, dhe ne kryum një trio me një këngëtare si unë, zgjodha disa këngë dhe i titulova Albanian Flowers, lullet shqiptare që, sepse dalova gjatë... Kush janë këngët shqiptare që kanë lërë më shumë gjurëm të këtë? Këngët qytetare, po themi, ne i themi populore, por në faktë në shumë janë qytetare, sa thjeshtë populore. Përsa nëse mendoj Marie Kraja, Një disbalit më ke një pik është një këngë mjaltë, mund të qujtë. Pa tjetër Lule Borë që unë do them që është një hymë shqiptarë, edhe një hymë i dytë shqiptarë. Pastaj Margjelu, kërë më ndonë, është e jashtëzakonshme, është një arje me elemente të folkut shqiptarë. Ka të më tonë shumë këngë, unë e adhuroj e du muzikën time, të këndoj edhe në gjuhën time. Si po shkon aktualisht karjera në Vjenë? Unë jetoj në Vjenë, mirë po si këngëtare e pavarur, jam zakonisht në lëvizje në për projekte të ndryshme. Si në Gjermani, unë them që për momentin kam një karjerë dhe një aktivitet mjaftë ngjeshur. La Femme është si dia tjetër e ju e realizuar në 2022. Çfarë do me thënë La Femme? Pse këtë titullë? Qëpa raporti ka mes po e quaj artit tuaj dhe të qënit grua femër? La Femme është një kuror e cila vendoset në kokën e një femre dhe i dedikohet gjithë grave të botës.
La Fam është një projekt dedikuar në parimisht kompozitoreve nga e gjithë bota, sidomos duke marur Balkanin dhe lindjen e mesme, si grave nga Siria, Irani, Izraeli, Palestina, Kosova, Macedonia, Serbia, Malizi e të tjerë. Po? Por edhe Austria, Gjermania, Meksika e të tjerë. Pse e bën këtë ndarje mes këtyre vëndë dhe këtyre tjerave? I bëra të gjitha në fakt bashkë, sepse mendova që gratë kompozitore shumë pak është folur për gratë kompozitore. Mirë po, dhe nëse është folur më shumë për ato nga sepse përëndimi. Sepse dhe në fakt ka pasur më pak. E vërtet, mirë po, edhe qëndron e vërteta tjetër që nuk janë vlerësuar atë shumë, vazhdon edhe kësaj dite është një temë që flitet faktikisht hapur gjithandej. Mirë po, unë që mendova, thash, edhe nëse është folë, thash, për gratë kompozitore, është folë për ato nga përëndimi nga Gjermania, më zhvilluar, du më thënë. Po, pa tjetër, sepse përëndimi është dhe më i hapur, po, më mbështetës, raportet gjinore janë më të barabarta. Po, flasim për zonat globit, ku barazia gjinore, thuaj se nuk ekziston, madje për kundrazi, ka një përbuzje dhe një lloj dominance maskullore të justifikuar ose të argumentuar edhe publikisht, jo më... Bravo, dhe këtu ishte qëllimi që neve do të sjellim edhe historit, sepse këto gratë kompozitore pjesë të kësaj CD-je, CD-je që do të them ka një mision diplomatik në fund të fundit, kulturor dhe diplomatik, këto gratë tregojnë me talentin e tyre, tregojnë edhe atë fuqinë e tyre, atë protestën e tyre për t'i bërë gjërat siç ato duan. Dhe këto gratë të gjitha thrasin për paqen e botë. Dhe këto gratë të gjitha janë nëna, janë vajza, nuk kanë paragjykime, janë mendje hapura, etjere, etjere. Kjo është, dhe më thënë, mesajji La Fam. Dhe një pyetje të fundit, cili ka qenë momenti më i bukur, ose më emocional i jetës tënde, artistike, flasë? Më falë, nuk mund të them është një moment. Janë shumë momente, unë në natyrë janë pozitive. Është lloj buqete momente. Absolutisht, dhe më thëmë buqeta është e madhe kërë është bashkë dhe këshu me ndoje dhe besojnë në bashkësin dhe në bukurin e gjërave të vogla bashkë. Faleminderit, atëre. Pra ndo që të intervjis me Flaka Goranzin, e cila ishte një intervjis që ishte një shikim që prej fëmijëri saj, që prej viteve të vështira, ose momenteve të vështira të luftës Kosovës, studimeve në Shqipëri, dhe përmbushja, po quhet se momentet më të arta të karierës saj aktualisht në Vjenë. Flaka, të falenderoj edhe një herë dhe shpresoj të shohësh sërish. Faleminderit shumë. Pas këtë si ditë me vete. Po, dhe si ditë me vete. Atëre, unë po i marë si ditë të dyja pra La Fam dhe Albanian Flowers, të dyja si ditë e Flaka Goranzit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Natën e mirë dhe mirupafshim nesër mbrëmje. Faleminderit.